Pak nuk mundem më. E këlla më berin. Ata motrat bak, ata vëllezërit bakës, ata është motrat. Nuk i shaj mali pse. Nuk ja vlen. Puna është ku të marrë punë ballë për ballë me të atëherë dakord. E sha ballë për ballë. Se ja vlen me asha këtu për live në persona. Të ka shajt Labidin Rexha, thotë. Kush më ka shajt ja qifsha motrën. Edhe nuk do shaj mo, plak. Nuk ja vlen mo, vari kajnë 30 vjeç. Se ja vlen mo me shajt o shoku, tash do të më ndryshu një. Kam qenë në burg, kam qenë në gjendje depresioni, kam qenë i mërzitem, me siklete, me halle, me strese. Oh, shumë shti por. Edhe kam bë gabim që kam shajt në për burg, kam shajt njerëzit këtë në kot. Hërëp të motra, ta komentoja, u shi modë dhe janë nga fillimi mërë pidha, modë të shkërdhirën pa njëra të porë në dek familje. Qa erë më dikshin rëp, era kancer. Nënë motër, më panë që ato që dje. Shifu jam. Rap të moda, Kosova bëtë që është. A qa drune më zjo qiva moda të kishin ba mu drun, kishin digjeneru mu. Unë ja u kisha qi modrat në pjellë, kushdo që të kishe qenë, jo ato. U rëp qima. Ata dusin zoti më vdek familja. Që do s'ma kanë dhënë kallashi mu, se unë të kisha bo bira, bira vdekshin, në kisha dalë kërkim ndërkombëtar. Qa tha që kjo? Ke shqiptar shumë këtu. Po di që ke shqiptar për vete. I përshëndesim gjithë shqiptarët kudo që janë. Respekt, e kupton, unë jam mes Brukselit, ja shqipsha motrën rrenësi. Që se jam Bruksel. Si shajt është parë vetëm pa dashje, unë qa kari jam. Ja shqipsha e thash rrenë që se jam Londra, harrova kari këtë jam atje në Bruksel. Qa kari rëp të modë, pa dashje. I kam hek atletët më nënë mos e marova nga kam do shok, ma atletë rëpshime. Pjellë modë atletë 70 euro i bleva, 75. Bleva i gjup 120 euro, po e hangra kët pa dashje, se këto se bën 70 euro dhe. Të vi vetë, rëp të hajde ku të doje kare vdek familja. Po më në mi, ko, apel sa, restaurant, fast food, kom të apel? Narkoviano. Snarkobiano. Ja këtë gangster, me mu merë një pidha motre. Me mu merë një ju. O, hajde, kanë, hajde, mësu me burgun, no pidha rob, qa unë s'kam, s'ma kari. Iku fama, iku pidh motrës. Fëmi s'kam, pasuri s'kam, plasi kari. Se qa tha rob narkobiano. Ishi qda rob qima që ta qera. Ishi që ja u qiva njerën e modës, ja u shkërdheva familjen. Ja u qiva të vdek me të gjallë, me do pidha motra. U qifsha, rob, ati i kemi të reziqi ditë pa ja dhonë lek. Sa shpejt do bona mu shjeth me i shifsha motën, sa u shjetha në Gjermani. A ja theve gjamat, unë më shohu kam bo terror, jo the gjumat. I kam shi motën, kam një 3 orë që aty, që ju ki pjell nënë që tu. 3 orë ka një, ka tallë karin, a kupton. Gjama që ka i gjamat blin. A kupton, kisha mundësi me pshurr, që të dojë kari mu që aty, po zgjeta benzin me i shifsha motën. Zgjeta benzin në në motër, e kisha fut flakë këtë pallatit. Rëp të motra. Që tha që kjo rëp qimi jam shaj, një për një sekund. O me zemer, respekt e tujtë zotit ty. Të rënë, dhezit baka në besim, qifta motrën pjell. Ty e për ata që ke respekti. Respekte. Qifsha rëp në pjell, motrën qim. O rëp shkërdhy, mo qifsha njerën e familjes. Unë kam dalë fitore. Pa rëp të motrë, ja kam përgjigj direkt vend, bam, bam, bam. Qatë ditë, po ashtu edhe atë natë. Pa rëp të motrë. S'po jep mo deklarata se të qani karin, jo thu pse se bane, jo pse e bane. Qa veni je, prapa Lëpazan, si e kishte emrin këtë veni? Mama, di voi patate mama, per favore. Nuk jam kozak, unë më të qima. Unë ja qi motrën pjellë, kështu që t'jetë vdek familja babën, shkoj ja rrej. Po s'pa që mi bo aty, se nashtë sa kap do të se rrim Dubai, a ka rrim me 500 veta. S'mundë ma ka babën e babën 80 vjeç, ja qirë. Ka bo qatë punë e bëjnë në motër. Do thush je për i pabesë, për s'preket babë, ërë babën ta preki. E ti që më preve në besë qifsha motrën pjellë. Ti rëp qime nga Roskoveci, o qifsha rëp, o kurë. O qifsha nërë neva, po qatë bona më i pjellë motër, qifsha, a nuk qiva me zërë, s'bona sen. Qifsha familje, pse preve në besë, isha dhonë 1000 euro, rëp të motër, dhe nuk ishte tregu. Qifsha rëp, o kurë, lavirë, qifsha familje, ka ma jerë, vari garista. Qatë bona? Pse më preve në besë? Zotit një mo, faleminderit. Nga Roskoveci ishte kurva. E si Itali, po, jashtë larg. Boftë mirë, shumë faleminderit, jo i Zotit. Po vjen, vjen. Vjen. Vjet ma hajkari. Në rëp të e modën, vdek familja shkoj bëj të rërë, vdek shin rëp, e që kajtë dërtë mundin kam. Dër mundin po e po. I gjithë dhe shtetet e tjera, ja shi modën, kjo dalë kërkim Interpol në në modër. Kërkim internacional. Unë jam rrëtkari më vdek familja. Unë edhe vetë që thom sa rrëtkari je. Rëp të modha. Se kapi se katëroshi, po kali se katëroshi, vari kari, më tokët gjakrat. Pa pa, e dim dha njonja 28 qesh, am hangë këtari, në qifsha modhën, qifsha familjen. Respekt e Kosova, tuj Zoti. Rosta kam honë vdesin. Ti për zak vari karisni. Mos na ha karin ti të folë me stil me kuna se ta fus karin pjellën. E kush është knaq për muja qifsha motrën pjell. Qofshi tiktokera, qofshi njerëz thjesht, kushdo që t'jetë ja qifsha motrën e ropt e parafisit, sa ti moj dera shtëpisë. Ja shkërdhesha sa të moj dera, mër dera, edhe macet edhe qejt, edhe pulat. E desha mi u thonë o njerëz, desha me hek dorë për TikToku, po nuk iki për TikToku gjallë në botë vdekshin, rap. Ku mos më duan njerëz mu, të pozitiva atëherë do iki. Qa dhoti? Edhe mi unë t'ja qi. Elmaja qifsha, rëp të shkërdhefsha e vlonjatën, mu nasha në Angli më Elmaja. Pa ta qi motën nuk e le mërë pjellë po. Kujto t'i marrë pjellë rëp se do të kava. Pa t'i shkërdhy rëp të e nuk e le mërë motër qi. Do të qi rëp, do të shkërdhej njerën e familjes. Hajtë ke dolli e qenë për pidhën në rabë to. Motër qi. Po pse i një knaq për mu me u qifsha rëp? Që u kam po me u shkërdhefsha motër? Ma pidh motër, si knaq është, që u kam po? E, qa mi vu që tu më përsa të ndhim kam vdek familje, mi ka qa kam. Po, sa vdem kam, atë fus letra që shtonë, letra bëthë. Ja, ja, rasti si, ja pa problem. Ja, i si. Po, ma gjithësi, ja pa problem. Hajde, a shqiptari ja? Hajde po për shtu. Hajde nënë motër. Rëpte motër kena. No, anti-pyje. Reste anti-pyje fini. Okay? Il y a beaucoup de gens qui attendent pour manger. Ok. Ata, ok, mon ami, ok. Tu a Turki? Nësë se mi? Hajde vlla, për ka je? I Maqedonisë, ja hongsha zemër që janë shqiptarët Maqedonisë, i du me shpirt dhe me zemër. Që që ky që do. Rëp të motër, ja pudhi dorën se i du fort shqiptarët e Maqedonisë. Janë njerëz mirë vdekshin rëp. A po dhe në qytet, a? I ka bleva rre tesha o plak, se s'do rriun pa tesha. Mos ja qi nane. Janë nisha shqiptarët e Maqedonisë. O vlla, të vëllim që ta kama, kur sa mi i fut që do. Ma letër rëp qima, o vlla, vdekshin, rëp 75 euro i bleva. Ha? Ha? Tetovën e përshëndesim, i du shqiptarët e Maqedonisë. Janë njerëz pozitiva, rëp. Nanë mot. O të shisha. O, koma. Rëp të moda, po më gjithë me i pjellë, sa disha për pjellë. Po je më magjike një për mu, je për vete. Jam 4-5 ditë pa qi pjellë për motra. E di shpirt jep që ato i kujtë sa pjellë vdekshin. Arë, të e mudhëm kemi qetë pjellë mu në anë e motra. Ja rrikaj tallet. Rëp shpije. O, ka më vdishin, rëp vdisha. Ishi këputë, për që kojë mi ik më karës, po na del kush t'ikim vrap. Ah, o, qa pjellë motra tjetër më vdishin. Motra tjetër më vdishin. Ah. Ah, tua, Numër ynë, mon ami, ta na shans. Moi, c'est VIP, famoso. Famoso, famoso. Regarde. bien. 5000. Shqiptare, Shqiptare, love you, love you Shqipëria, ju dua, ju dua. Combien, mon ami? Une coca? Une coca? Non, non, une là-bas. 17. 17? Ok. 17. S'ka më thera. Merci, ha? Dëshë grikën, ha? Hajde. Hajde, hajde dojë, hajde hangër bukë. Jo nuk qes me kamën, no. Ma vem pjellë rëpë që që kës kisha po në herë. Shka keq jam, mat. A ku? Ki pas shqiptar, pse s'ke këtë shqiptar? Po lene më shqiptar, po ku ka një pjellë me shi? Shqiptar. O, më kanë vra kamp, o qif shëp të shkoj t'ja kthej që të atletës e ti, rëp shimi. Rëp të modrat. Kanë dert kena Allah. Hop ka gjëna. Zotin. Po që më kanë bëm, kanë hangër kajë, qërë. A jesh tu? Qërë, ma kam gjo? Jo valla. A kam gjo? Po Po ka të më pjellë modrat. Për zot ta dhe Ta hangë shabëthën sa mirë kanë. Ato çdo na bën kështu gjithmonë. O, nënë motër vdiqe ka kam. A? Ballon ballon një. Po ballën ballë ishin, po që ata dëshën, po s'erdhën. Po pa ne erdhën që shton. O, vdiqe nga kam, do plak, më kanë qa kajnë që ta kam, rëp. Që ta atleta, e. Sa kohë kemi ndejt këtu? Ku jeni o, pjellë motra? Se pas ka njerëz. Sa kohë kemi ndejt këtu? Unë këtu kam një të varë, plak, më të ri javë, më të ri ditë, më të ri dy javë, më të ri dy muj. Po varë, ta këtu si ta bëjë zoti risk. Ma pjellë motra vend që ke Belgjika s'pas ka. Mi vrau kampën, mi sakatoj. Ta mos pengoj vetëm ta bëj një foto nëse kemi. E ti, e, mo ti mos na, o ti Romeo, mos më thuj mu po të vinë ato se kam respekt për ty, mos ma Hajde, rrugore. hajde, këtu jemi në Bruksel. Dek. E, po çfarë vend je ti? Ku je në Belgjikë je? Kush ma? Ti apo në Francë? Tha se mos je në Francë. Aja goca më ka zërë pritja, ajo rëpqimja. E, thash mos je në ftu në Belgjikë të fusi qime. Me që s'kam qi pjell, po qi byth. Pastaj unë nuk qie me shokët, mos ja fut portës kote e ti tash. Pa, ko, prit për shok ti vetëm kardon. Se, vetëm kard do diku pyti shok, pa shok, edhe më ka kard. ti e pa, ja, je mirë shpirt. Një, si kalot, jam unë shivnë i qikë. Mirë bëj që atë vesta unë kisha karin. Shumë fajtë, unë ka të. O eri, respekt e vlla, truti modhi zot. Se e nalova mesazhin se mi shumë shpejt. E, që ke punë gjo, si ke kalu, qi është një qika pa hajt, ma, vaj. Ti bëj që Ka atë pike ti, vest. mos i ke këtë dritat e kuqe, po se di, mos ngel pa lek vari kari deri nesër. Sa lek bë këtë dritat e kuqe në Ke, Shqipëri? ke, ke lek bolti Ka lek pa boll, ha. ke dritat e kuqe. Nuk të shtajojnë lekët ty. Ike, mos ta ike, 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 se kam.